Vazhdoj me foto tjetër, jemi gjithmonë ke fëmiria me zotin Ramat, shofim foton e Rallës me nënën. Tur, dhe kjo është një foto faktikisht shumë shumë e bukur ku po e shihnim para emisionit. Na rim pak më shumë këtu, na tregos si ka qenë kjo fëmiria jote. Se s'është nga ato foto tipike shqiptare të asaj kohe. I matë kishte një aparat fotografik që ishte marë që kur ishte student në Bashkimin Sovjetik. E kishte edhe një laborator të vogël fotografik në studion e vetë, për shumë të vogël, dhe ai i bënte këto fotografi. Ishte si thush kronikani i familjes tonë, edhe kjo është një fotografi e bërë nga i matë. Aha, ka pas dhe pasion e fotografi, për vaj? Fotografon dhe vazhdimisht. Në hera herës... Familjen, për... Po, jetën familjare. Në qa fotografisht janë në familje që ne i kemi të kësaj periude bardezi janë të ati aparatin.